Ora e pasdites mbështetet nga President Sallakis, Albi Group dhe Ujrugove. Pasdite të kanë shumë të dashur shikues të Klan Kosovës dhe mirë se po takohemi. Mbi 1.8 miliard banor të botës ose të ndryshe rreth 24% e popullsisë të planetit ton janë muslimanë, të cilët nesër presin muajin e Ramazanit. Fillimi i këtij muaji shënon një ritual shumë të veçantë në botën muslimane, si njëri nga muajt më të veçantë të kalendarit, e cila obligon besimtarët që të agjerojnë nga agjimi deri në perëndim. Kjo është një fest për familjet muslimane të cilat bashkohen ndaj tavolinave të ryezave të tyre në dy vaktet kryesore, iftarin dhe syfyrin. Ramazani shënohet mjaft shumë edhe në vendin ton, duke ditur që shumica e popullsisë takojnë fes islame dhe të cilët në mënyra të ndryshme adaptojnë edhe traditat shqiptare bashkë me kulturën e fes muslimane. Por për më shumë se çfarë do të thotë të agjerojmë, çfarë benefite kanë agjeruesit në aspektin mendor, në aspektin në shëndetit fizik dhe shpirtëror, do të na tregoj teologu Fitim Flugaj, i cili pas pak do të na bashkangjitet në një intervist për të na sfiguar të mirat e agjerimit në shëndetin ton. Kjo është një sfidë e madhe për shumë persona të cilët sidomos e provojnë për herë të parë, por në anën tjetër kënaqësi për ata të cilët tashmë janë adaptuar me sistemin e agjerimit dhe u rekomandojnë edhe personave të tjerë. Në fillim do t'i bashkohemi kuzhinës, oranën e kemi duke na ardhur në studio, ajo ishte bllokuar deri tash në trafik, por unë dua që ajo ta tregoj recetën e kësaj pasdite dhe pastaj do t'i bashkangjitemi intervistës me teologun Fitim Flugaj, i cili edhe disa herë tjera ka qenë në studion tonë edhe për muajin e Ramazanit, por edhe për festën e Bajramit, për arsye se është njëri prej sfiguesve më të mirë të ritualeve fetare, i cili nuk egzageron në sfjegimet e tij dhe është shumë i kuptueshëm për audiencën dhe shumë i pëlqyeshëm edhe për shikuesit tonë që vazhdimisht na kanë shkruar se e kuptojnë shumë mirë atë të cilën ai e shpjegon këtu pas diteve ose edhe në për leksionet e tjera. Oroana na mbriti pothuajse. Gati, kemi këtu, do na sigoj recetën e ditës. Ajo ka vendosur që ti përshtatet muajit të Ramazanit, të cilët gjatë krejt muajit e kuptojmë. Trafikun e Prishtinës e njohim të gjithë. Po e marrim edhe një herë mirë, po shkojmë te Fitim Flugaj, po e ftojmë në studio, do ta kemi pastaj në studio. Oranën po e ftojmë në studio për intervistën. Mirë se gjetëm. Faleminderit që jeni sërish me neve në studio. Faleminderit për ftesën, faleminderit juve. Kënaqësi, kënaqësi t'i urojmë nga sot apo urimi duhet bëhet nesër? Atë urime edhe juve. Faleminderit se sonte vetë fillon teravia, kështu që urime faleminderit, urime edhe juve dhe gjithë teleshikuesve tuaj dhe gjithë stafit. Shpresoj që t'ju shkoj mbar agjërimi. Ne atë shpresojmë gjithmonë. Sa vite edhe herën e kaluar ju kam pyetur, sa vite keni bërë me agjërim? Po, tash 56 vjeti jem, dhe thot prej moshës 12 vjeç ashtu ku fillua, dhe thot 13 vjeç. Dhe a është mosha e kërkuar kjo 2-13 vjeç, apo ju keni nisur ma heret? Ja, isha atë, dhe thot, të shëshërë e nënën, ishte vetëmuar, dhe kërkon të dikush të shëshërante. Nuk isha i që e kuptoja obligimin, po tani edhe kalova në shkollën e mesme këtu në Prishtinë, dhe tani ma vazhdoj. Sepse edhe shumë të ri, edhe fëmijët të cilët familjet e tyre ju agjërojnë, kërkojnë që t'ju bashkohen dhe për këtu ju pyeta cila është taman si pas fes islame, mosha, si pas fes islame është pjekuria fizike kur fillon, do të pubertitetit, nga momenti pubertitetit obligohet që t'agjëroj. Për ndryshe, stimulimi duhet bëhet ma herët. Për shembull, kam djemë të mi, cilët moshën 6 vjeç kanë fillu,
Po në Egjipt, ata kanë lindur, janë rritur në Egjipt, dhe atje natyrisht kishte disa ushqime që ishin shumë të, kishin shumë proteina dhe kishin i mundsonin fëmijët që mos ta ndihë fare agjerimin. Tani atje edhe është 12 orë më tepër, nuk është, është afër ekuatorit dhe normal ora do të thotë nuk lëviz shumë sikur tek ne. Periudha e agjerimit. Periudha e agjerimit, kështu që ata kanë filluar shumë herët. Kështu edhe vajza ka filluar herët, edhe ajo që ka disa vite që agjeron, tash i mbush 12 vjet. Por kjo një këshillë e mirë, që nëse dëshirojmë ti lejojmë të bashkangjiten me ritualin familjar, duke u kujdesur se çka konsumojmë. Jo, duke u kujdesur edhe që mos ju dëmtohet shëndeti, sepse kusht është edhe agjerimi, ata të cilët me shëndet nuk qëndrojnë mirë, për shembull janë të liruar nga agjerimi. Mirë po, për gjendjen shëndetësore, kjo është një çështje tjetër që duhet ta konstatoj mjeku i cili është besimtar dhe kupton edhe anën obligative të agjerimit, po edhe anën e shëndetit është një gjendje që ta jep konstatimin e sakt, jo duke arsyetuar, sepse para Zotit s'kemi çka arsyetojmë, se Zoti i di gjendjet tona kudo qofshim dhe në çfarë do gjendje që jemi. Prandaj, për fëmijët është mirë t'i stimulojmë, nëse ata nuk kanë mundime, nuk i pengon diçka në mësime, në shëndet, duhet t'jemi të kujdesshëm, por stimulimet duhet të jetë dhe duhet t'i lejojmë, sepse është edhe janë kurioz fëmija, si fëmijë, se cili fëmijë, dhe ne kemi qenë fëmijë, kemi qenë kurioz që ta provojmë diçka e cila është më vështirë. Dhe njeriu gjithmonë shkon nga ajo që ta provojë diçka që është që don ta sfidoj. Dhe është një lloj sfide dhe gjithmonë mundohet të futet në një sfidë e cila është pak a shumë ma e vështirë. Edhe agjerimi dikant, me gjitha agjerimi, faktikisht edhe populli e thotë agjerimi nuk bëhet me trup, po bëhet me shpirt. Me mendje, me zemër, me shpirt. Dhe kështu që agjerimi faktikisht nuk është diçka si që mendojnë disa, ose si që akuzojnë disa se mund të dëmtoj shëndetin. Për kundrazje, dhe thotë në bazë të mjekësisë, kanë deklaruar edhe gjithë ekspertët e mjekësisë se njeriu, trupi i njeriu ka nevojë që mbi 20 ditë të qëndrojë, do thotë, të largohet të gjitha ato helmet, të gjitha që ka trupi i njeriu, që i fiton gjatë ushqimeve, gjatë pijeve. Dhe është pikrisht Ramazani, është agjerimi i Ramazanit, i cili ia mundson njeriu që ta përjetojë edhe në mënyrën shumë të lehtë, duke mos të themi duke mos e munduar veten, po varet tash tek personi, ai që agjeron për shëndetin ose që merr si lloj diete, ai muhabet tjetër është, do të thotë çështje tjetër, por derisa besimtari përfiton dy aspektet, përfiton në aspektin shpirtëror, i përgjigjet kërkesës, i përgjigjet urdhit krijuesit, dhe në anën tjetër, edhe anën shëndetësore përfiton shumë dhe ne si zakonisht ndihmë veten shumë mirë gjatë Ramazanit, jemi në një nivel shumë të lartë edhe të përqendrimit. Tani përveç asaj shëndeti është më i mirë, jemi shumë aktiv, trupi është shumë më i qëndrueshëm, më i kalitur. Për kundër asaj që disa mendojnë se bie niveli i shëndetit, bie niveli i aktivitetit, por në Ramazan nuk guxojmë ne që të flejmë siç e bëjnë disa për shembull. E kalojnë kohën më shumë në gjum. E agjerimit në gjum. Agjerimi kërkon aktivitet më të madh. Duhet shtohet aktiviteti, duhet do të thotë se këtu është qëllimi, në radhë parë është qëllimi që të pastrohet ana shpirtërore. Gjë që kemi thënë disa herë dhe i dërguar për shembull 15 vite ka punuar vetëm në pastrimin e brendshëm të shpirtit njeriu. Mas 15 vite kanë filluar obligimet, si që është agjerimi. 13 vite mbrapa ardhjes së misionit ka filluar vetëm adhurimi, namazi. Pastaj 15 vite mrapa ka filluar agjerimi, obligimet tjera që janë rritet fetare. Për kundra zi, do thotë, çdo gjë islami përqendrohet që ta pastroj anën e brendshme shpirtërore. Edhe agjerimi është një moment kur njeriu përveç që arrin nivelin shumë të lartë të devotshmërisë, devocionit, anën tjetër e përjeton gjendjen e një të varfrit, do thotë, është edhe ajo ana edhe psikologjike që i ndihmon besimtarit dhe besimtares që ta përjetoj gjendjen e një të varfëri, një skamnori i cili mundet që ka ditë që nuk han, nuk ushqehet,
Edhe kështu që agjërimi ja mundëson të përjetoj të futet mbrenda botës të varfrit edhe a i pasuri, sepse agjërimi nuk dalon nga i pasuri nga i varfri, kështu. Por e kuptojmë ata ma mirë. Cila është rëndësia si pas fes islame e muajt të Ramazanit dhe agjërimit? Si përshkruhet në librin e shenjtë procesi i agjërimit? Në versetet o ajetet kuranore që janë në kapitullin apo surën El-Baqara, madhni ploti, krijusi ynë fuqiplot, na drejtohet neve besimtarve në përgjithësi, sepse këtu në Kur'an ke thirrje që i drejtohet gjithë njerëzimit, po ke thirrje që i drejtohet vetëm besimtarve. Në këtë rast i drejtohet besimtarve, dhe ju thot, o ju besimtar, ja e ju helladina amanu, kutibe alejkum usajam, këme kutibe alejladina min kablikun alejkum, që të ka kuptimin, o ju besimtar, ju është bërë obligim juve agjërimi, një ashtu si që është bërë popujve të mëhershëm, dhe thot, nuk është obligimi diçka e re në fenë islame. Obligimi ka qenë obligativ edhe për profetet e mëhershëm, tek Isai ose Jezusi se i thonë, ose tek Musai, Moisi, ose tek Ibrahimi, Abrahami, e kështu me radhë, dhe tek gjithë pejgamberët, të gjithë profetet, kanë pas obligim agjërimi. Forma e agjërimit ka qenë format ndryshme. Shumë në kohën e Davudit ose Davidit, si që e quajnë të tjerët, koha e Davudit ka qenë një ditë po, një ditë jo. Për shembull te Mërjemja, nëna e Isait, po kuptohet, nëna e Isait, ajo ka agjëruar duke mos folë me askënd, për shembull, një lloj agjërimi i veçantë, specifik. Por adhurimi, ajo forma e agjërimit, e adhurimit plot të agjërimit është kjo formë një mujore ku do thotë personi abstenon. Në radhë parë abstenon nga thashëthëmët, nga fjalët e dyta. Pra do thotë ka diçka edhe nga ajo siç është bërë duke mos folur. Ushqimi, po do thotë mirë po, jo duke mos fol, sepse në agjërimin. Po ne flasim, por natyrisht po jemi selektiv çka flasim. Natyrisht, jemi shumë selektiv, jemi shumë të sakt, jemi shumë të kujdesshëm, edhe të agjërojmë me mendje. Gjendja psikologjike tjetë, edhe në aspektin psikologjik kemi të agjërushëm, që do thotë çka? Mos parajgjykojmë ndaj askujt, mos mendojmë keq, dhe veprojmë diçka keq, Zoti na ruaj. Do thotë agjërimi fillon me anën mendore, shpirtënore, duke kaluar edhe në të folur, e pastaj abstenimi nga pija, nga ushqimi dhe nga marrëdhënien intime me bashkëshortë, ajo është diçka, këto tre gjëra janë, do thotë janë të dorës dytë mund t'i quajmë, por që i japin atë kulminacionin e agjërimit plot. Sepse agjërimi do thot, prandaj edhe i dërguar i thot, a i cili nuk e ndal veten nga thashëthëmët, nga fjalët e dyta dhe nga dëshmia e rrënshme, edhe nga paragjykimet, ai vetëm se ka mbetur i uritur dhe i etur, se përndryshe Zoti nuk ka nevojë për lloj të atij agjërimi. Megjithëse Zoti nuk ka nevojë për kurfar agjërimi, por kemi ne nevojë ata cilët duhet të agjërojmë dhe të afrohemi krijuesit dhe të krijojmë edhe të jemi të shumë pozitiv në jetën tonë të përditshme. Do të reflektojmë pozitivitetin më të lartë që mund të arrijë njeriu është kur ai është i agjërueshëm këtë formë siç e kërkon feja islame, ku ai duhet të agjërojë, do të thotë me shpirt, me mendje, me fjalë, me gojë, do të thotë, të agjërojë me aspektin ushqimor, pijet e gjithë ato. Gjithashtu edhe lëvizjet si lëvizje, duhet jemi të kujdesshëm që mos frekuentojmë në vendet ku janë të dyshimta. Çka nën kupton? Vendet e dyshimta si zakonisht tek ne konsiderohen vendet ku do thotë janë gjërat negative, ku përdoren do thotë alkooli, narkomania, prostitucioni, gjitha këto gjëra. Duhet të jemi sa më larg atyre vendeve të cilat do të thotë mos frekuentojmë edhe në ato vende që të krijojmë dyshime. Megjithëse Zoti e di gjendjen tonë, por edhe pse Zoti e di gjendjen tonë, megjithatë edhe ne jemi njerëz dhe ato raportet për të ruajtur raportet në rrafshin horizontal, njëri me njëri, edhe aty duhet mos krijojmë dyshime, mos krijojmë do të thotë hapësirë për t'u dhënë, sepse mund dikuj t'ja dëmtojmë agjërimin, kur na shefajnë në një vend që po frekuentojmë një vend në shenë nga larkë, për shemull, se edhe ajë nëse frekuentojnë aty, dhe thotë kuptohet atër dyshimet linin dyanët. Mirë po, dhe thotë, çdo gjë është e matur, çdo gjë është e sakt, përveç asaj, Ramazani na ofronë mundësi që ne të arrim nivelin të disiplinës jetësore.
të krijojmë programin. Program i cili është aq i sakt, sa që nuk duhet lëvizin nga sekondat. Sepse i dërguar i porosit, për shembull, iftarin, ta kesh në kohën e sakt. Syfyrin, gjithashtu koha shumë e sakt. Të respektohet koha, megjithëse koha është ai faktori kryesor i të arriturave të njeriut edhe mbrapa mbeturisë njeriut. Po nëse respektohet koha, nëse ky Ramazan, për shembul Ramazani, do të na mundsoj që ne gjatë një viti kemi dhënë hapësirë vetes, kemi lejuar veten që mos të jemi shumë të sakt, mos të jemi shumë disiplinuar, mos kemi lëvizje të rregullta, nuk kemi vizituar as hallën, as tezën, as agjën, as kanë. Këtë gjatë Ramazanit disiplinon në këtë aspekt, në raportet shoqërore. Për shembull, në familje, tash e kemi dinamika jetës, po na imponon shumë gjëra të cilat ne nuk i dëshirojmë. Ja, për shembull, rrallë herë na ndodh që të jemi në tryezë bashku. Ndërsa Ramazan, tryeza gjithmonë do të jenë të gjithë bashku. Në përjashtim, kuptohet ai që ka punën në moment, sidomos ju që jeni në radio televizion, në televizion, natyrisht ju, unë kam përjetuar 13 vjet, afër 13 vjet në Radio Cairo, ndodhte më shumë që të ha iftarin të ha në radio televizion atje në shtëpi me kolegët e mi. Pse? Por kjo pra duhet t'i adaptohemi edhe një po disiplinë të mëson. Rutinave të cilat dinamika jetës i ka, punë dhe kërkesa të tjera, por prapi përshtohet me një disiplinë të agjërimit. Po edhe përkundër kësaj, për shembull, ti je i detyruar ose ti je e detyruar që të hash, mirë po gjithmonë mundohesh që të gjen hapësirë që ta respekton kohën edhe ti jesh bashkë me familjen në kohën ose ti jesh të fton tezja, të fton daja, agja, apo dikush tjetër, apo shoku, apo shoqja, pa marrë parasysh, do thotë rreth një shoqëror familjar. Kështu që do thotë edhe në aspektin e marrëdhënieve shoqërore, sociale, Ramazani mundson një reformë kryesisht tjetër. Sepse reforma në radhë parë po bëhet në aspektin e të ushqyerit, të folurit, të menduarit, një reformë shumë e madhe, sepse ti gjatë 11 muajve i ke leju vetës, i ke dhënë hapësirë, i ke dhënë një demokraci pak më tepër, ndërsa në kohën e Ramazanit tash kryesisht ndryshon. Ndryshon sistemi i të ushqyerit, ndryshon sistemi i raporteve me njerëzit, ndryshon sistemi i të menduarit, do thotë ka një reformë mund ta quajmë edhe rëndësore, e cila duhet të na shoqërojë edhe mas Ramazanit, po mbaret me ju. Vetëm me aq. Mirë, kemi edhe traditat të cilat secili vend i ka dhe i bashkangjiten. Për shembull, në vendin tonë brenda familjeve është një festë, shohim që njerëzit shkojnë për iftare në restorante, por qyteti nuk dallohet shumë që është festa Ramazanit. Ishte shumë interesant që në Londër këtë vit u dekoruan sheshet që nga Piccadilly deri në Leicester Square është dekoruar komplet për muajin e Ramazanit. Ju keni jetuar edhe në Kairo. Si është, a dekorohet qyteti? Dhe a vërehet festa sepse shumë ne jemi me shumicë muslimane. Kairo është qyteti nimi minareve quhet. Dhe pjesa, sidomos pjesa e vjetër që është arkeologjike, pjesë ku jetojnë njerëzit, por do të thotë ka monumente shumë. Po ku dohen e Kairo, edhe në lagjet e të varfërve, sepse Kairo është një qytet mbi 20 milion, tash në kohën kur isha unë ishte 18 milion banorë të rregullt dhe gjatë ditës ishin 5 deri 7 milion hynin dhe dilnin në mbrëmje. Dhe thotë, mirë po, dekorimi është gjithandej. Dhe thotë, nuk ke pjesë të Kairos të pa dekoruar. Në përgjithësi qytetet e Egjiptit, Aleksandria për shembull kishte një dekorim të jashtëzakonshëm, se më ka ndodhur në Aleksandri të jem gjatë Ramazanit, më ka ndodhur edhe në qytete të tjera të ta përjetoj ditë të Ramazanit, jo vazhdimisht, po më ka ndodhur që të ta përjetoj. Kudo ke një dekorim të jashtëzakonshëm, ata kanë për shembull edhe është edhe egjiptianët janë të parët në botë nga muslimanët dhe nga të gjithë që kanë përdorë fenerët e kide, ju kujtohen ato fenerët e vjetër që kanë qenë? Për shembull, por fenerë këta i punojnë do fener interesant, shumë të bukur, edhe me qirin mrena, ose tash i kanë bërë me lloj baterish, etse, me gjitha ta, dhe thëtë ka dekorim të jashtëzakonshëm. Po mos harrojmë se edhe në Britaninë e Madhe, sidomos në pjesën ku Londra dhe Rëtina, ke diku 13 kryetarë të qyteteve që janë musliman,
E normal, se cili e bartë atë kulturën e vetë, atë besimin e vetë, reflektohet ajo, është gjë natyrshme tek njeriu. Por ishte në momentje të krejt botës që Londra u dekorua për herë të parë, pra që mund tjetë pastaj si një nismë edhe pjesa tjetër e qyteteve evropiane, ta mbajnë dekorimin edhe për muajin e Ramazanit. Po, besoj që duhet të respektojmë. Na, për shembull, në kohën e Krishtlindjeve i dekorojmë qytetet për hatër të besimtarëve krishterë. Se që do t'ju kushton të krishterve që të respektojnë atë që e respektojnë dhe njëtë? Do të respektojnë. Edhe njërës që njohin esencën e fejtë, njohin fejtë si duhet, ata respektojnë gjithmonë, sepse respektojnë fejtë e tyre, për ndaj edhe respektojnë atë, kur e dim se Zotë i kalon të lirë të gjithë që të zgjedhin, është krijuesi ai i cili do të na merë, do të kemi përgjegjësi para tij. Por në anën tjetër, kjo do të ishte shumë e bukur, sepse tani në të gjitha qytetet, ja për shembull Parisi është një nga qytetet që një përqindje shumë e lartë të qytetarëve janë musliman. Por gjithashtu Berlini ka shumë musliman, unë i kom vizituar gjitha këto qytete dhe i kom parë se ka dhe lagje të cilat janë me shumicë musliman. Pse mos të ishin dekoruar, por zgjon një lloj E ngjallë shpirtin e festës edhe i gëzon qytetarët në fakt, sepse shohim edhe në fund vit, kur fund vit dekorohet sheshi i Prishtinës, e shohim që atmosferë festive ka gjithmonë edhe në qofë se si e i krishter, e ke ndjenjen e festës. Po, që do mos fëmijët ata cilët janë enjoy dhe nuk kanë, dhe thët janë inocent që quen anglete, ata faktikisht kur shohin gjëra që ka zbukurime, knaqen, edhe i rritur i ka një përshtypje tillë, lere më fëmijë, a di? Sidomos në Ramazan, kur një muaj ditë muslimanët janë të përqendruar në adhurim të jashtëzakonshëm, krijon një atmosferë ku njerëzit e ndinë veten më mirë dhe kështu. Mirë, duhet të kthehem tek shprehit tona të përditshme që duhet të na shoqërojnë gjatë muajit të Ramazanit. Ta mbajmë agjërimin dhe t'i bëjmë ritualet tjera fetare, por me çfarë vepra tjera duhet të shoqërohet, për shembull vepra të bamirësisë, apo çka duhet të shoqërohet ky muaj që ta arrim maksimumin, jo vetëm për veten tonë personale, të pastrimit të themi të mendjes, shpirtit dhe trupit, por duke ju ofruar ndihmë edhe të tjerëve. Ne e thamë se gjatë ditës kur ne e përjetojmë urinë dhe etjen, ne jemi faktikisht futemi në botën e të varfrit, futemi në atë gjendjen e tij, edhe shpirtërore, edhe trupore, fizike. Mirë po, Ramazani ne sidomos tregon Hazreti Aisha se pejgamberi i dërguar i Zotit ishte shumë bujar. Po bujarinë e shtonte shumë më shumë në Ramazan. Sepse në Ramazan, përderisa jashtë Ramazanit, një vepër është përblet 10 fish, për shembull 1 cent, 10 cent tek Zoti shënon 10 cent. Ti e jep 1 cent për të varfër. Në Ramazan i ki prej 70 e më lart. Do të shpërblimi është shumë fishuar. Dhe kjo stimulon që ne të shoqërojmë agjërimin ton me vepra të mira. Për shembull vizitën e një të vetmuar, e një plakut. Ofrimin e një shujtë ushqimore apo diçka, ose lëmoshat, jemi sa më aktiv në dhënjën e lëmoshave, dhe të sadakave që i quim ne. Gjitha këto, dhe të vizita të afërmive, sidomos vizita e rrethit ngush familjar, është një nga ato që prej i dërguari i konsideron edhe në radhën e gjihadit. Dhe të gjihadi është kur njëriju i lufton gjitha egot. Edhe gjihadi kryesor është ta luftosh egon të ndë. Gjihad, se tash janë kesh kuptuar shprehet, e ta një gjihad është edhe për të luftuar për atë dheun të ndë, që mos të alen në thundër në armiku, të ta lufton armikun. Gjihad është edhe ta luftosh edhe armikun e fes, nësa ajtë lufton. E kështu me radhë, mirë po, vizita e familjarve, sidomos agjes, tezes, halës, dajes, këtyre me radhë, vlezër, ta që kemi problemit edhe vla me vla, motër me motër, radhë herë vizitohen. Kështu që vizitat të shoqërohen me agjërim
Po mos të harrojmë, sidomos të jemi të kujdesshëm ndaj komshive tonë, që të jemi nëse ka të varfër që të ndihmojmë, që të japim sadaka. Do thotë, duhet të shoqërohet me çdo vepër që ti shpirti yt kënaqet me atë vepër. Sidomos ti e din se nëse i ndihmon dikujt dhe shef se ka nevojë të jashtëzakonshme për ndihmën tënde, në momentin që ti kryen atë punë dhe i ndihmon, do ta ndish veten shumë rahat, do ta ndish veten shumë të lumtur. Këtë e kërkon feja jonë, këtë e kërkon agjerimi ynë. Që ne jemi aktiv siç e thashë në fillim, po aktiv me vepra të mira, me vepra solidare. Solidarizohemi me në të parë me rrethin e afërt. Tani komshit, pa marr parasysh çfarë besimi janë apo çfarë si apo ai kemi të afërm, ai njohim, mas i njohim, ai kemi kushërinë, si kemi, sepse ne në qytet që po jetojmë komshi ki, do të shumica nuk njihen tashmë. Mirë po, duhet të thotë ta shoqërojmë agjerimin tonë me çdo vepër solidare, çdo vepër që tregon bujarinë tonë si besimtar, tregon atë kujdesin tonë ndaj palëve të tjera. Kështu që agjerimi ju të bëhet më i vlefshëm dhe më i bukur dhe të Zoti të kemi shpërblime shumë të mëdha. Sa shpesh shihni njerëz të cilët e vazhdojnë disiplinën pas muajit të Ramazanit dhe i vazhdojnë mësimet që i kanë nxjerrur gjatë këtij muaji në pjesën tjetër të vitit? Ky është një problem tjetër. Unë mendoj një problem që kogja duhet t'i kushtojmë kujdes më shumë. Natyrisht, ne jemi njerëz. Njeriu nuk është angjull. Ka, si që thash, egon në ti, ka ato kërkesa, dëshirat e ti. Mirë po, një pjesë e besimtarve mundohen që do të ta vazhdojnë në atë disiplinë, ta vazhdojnë në atë ritëm jetën e tyre, duke u munduar që atë devotshmëri që ka arritur në Ramazan, mos ta shpenzoj të tërën, po tjetë gjithmonë ashtu që ta mbri Ramazanin tjetër. Kështu dhe në mëson i dërguari, për shembull. Tregohet se i dërguari me shokët e tij, 6 muaj para se të vinte Ramazani, i luteshin Zotit që ta përjetojnë në Ramazanin. Kur e përjetojnë në Ramazanin, shkonte 6 muaj ditë, e kupton? Që e kontakton, dhe thot, a i shkonte gjithë viti atëherë. Shkonte 6 muaj ditë që ata nuk mund të ndaheshin nga ato përjetimet e Ramazanit. Dhe ta përjetosh Ramazanin, është diçka krejtësisht tjetër nga ajo që ti e marrësh ti diçka obligative vetëm për qëtë muaj edhe o ky muhabeti si del. Si që është ajo, sot bile gjatë bisedes me një me origjin nga Gjakova, ata e kanë atë kongën 30 ditë Ramazan, dhe tani mas Ramazanit me ngrit një gotë e kanë atë, është e kanë atë farë, ma betin, kongën. Po, kongën e kanë, ajo kongën të regonë për, diçka të regonë. Kjo nuk vlen të besimtari, dhe thëtë besimtari edhe besimtarja, mos të kemi, sepse feja jonë nuk i ka bëtë dalim, dhe thëtë, të aspekti gjinor. Po, ju si besimtari për shprejeni për të gjinim. Po, natyrisht, ne duhet mundomi gjithsesi që të nga përcjell, sikur që i ka përcjell shokët dhe pejgamberët, po dhe njerëz të mirë të cilët kanë vazhduar atë ritëm, edhe sot e kësaj dite kemi mjaft, por natyrisht në shqetson se nga njëherë vrejmë gjestet cilat janë kresisht në të kundër të në asaj që i kam surë Ramazani, agjerimi. Këtë intervistu u fokusua më shumë tek aspekti pra spiritual, unë do të dëshiroja që ta kemi edhe një intervist gjatë muajit të Ramazani dhe të flasim edhe për aspektin fizik dhe shëndetësor edhe diskutime të ngjashme, kështu që me knaqësi do t'ju mirë presë edhe njëherë gjatë këti muaj në studio. Për muaj ishte një knaqësi veçantë, edhe njëherë më lejone që ti drejtovë gjithë stafit tuaj në ratë parë, e lusë Zotin që t'ju begatoj me të mirat e ti, nga begati që Zotin i ka pa kufi, po, natyrisht, du t'ja uroj edhe gjithë popli shqiptarë, që janë besimit islam, po edhe gjithë muslimanve, lusim Zotin që t'sjel begatin këtë muajt begatëshën, këtë muajt bekuarën, këtë muajt madhmishëm, edhe gjithashtu t'kenë të gjithë mirëqenje, t'kenë qëtësi, rahati, paqë, dashuri, respekt për njëri tjetërin, dhe në botë të dominoj paqa e dashuria njërzore. Faleminderit shumë, kënaqësi që ishit me ne, uroj që të gjitha këto urimet t'ju kthejnë edhe juve dhe ju mirë presë së shpejti në studio. Do të rikthehemi pas pak, qëndroni me ne. Paguaj në Turqi për mes